në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Gjendët e vdekur 23 vjeqarja shqiptare e aksidentuar nga trenat në Turqi, ndërsa i fejuari i saj, është gjendur e vdekur 23 vjeqarja Evgenia Mica, e cila ishe në mesët të shdukurve pas aksidentit të trenit në tempi. Si që njoftojmë më heret avokati familjes e saj, Trupi saj u identifikua për mes analizës së ADN-ës, kujtohet se të afërmi të 23 vjeqares për e kërkoni për mes rjetëve sociale. Fatkesish 23 vjeqarja fatkeqe Evgenia ka vdekur pasi trupi saj u identifikua së fundmi me metodën e ADN-ës, ndërsa trupi të fejuarit nuk djetë ende dhe prite që në orët në vijim të dalin ekspertizat të reja, pasi trupat po mblidhen dhe nga adn dënëja atyre do të identifikohen numri tragjik i të aksidentuarve arri në 57 të vdekur edhe identifikimi i djetra trupave që janë nxjerrë nga rënojat është ende në pritje. Kujtohet se identifikimi i trupave të viktimave të trenit nisi mes ditën e të entës, nga të cilat janë sekuestruar deri më tani nëpërmjet procesit të ADN-s nga policia në bashkëpunim me shërbimet mjekoligjore si pjesë e protokollit të respektuar në rastet e fatkesive të tilla masive. Në përfundim të procesi, trupa do të udorzohen familjarëve të tyre. Në të njëtën kohë, vijojnë kërkimet dhe identifikimi i personave të tjerë të zhdukur, apo që kanë humbur jetën. Për më shumë, klikoni në video të reja.